Në qytetin e Shkupit, në komunat e Shkupit dhe në komunat ku së paku 20% e qytetarëve flasin gjuhën zyrtare, ndryshe nga maqedonishtja, shenjat në uniformat e policisë do të jenë në tri gjuhë: maqedonisht, shqip dhe anglisht. Me këtë po përmbushet edhe një premtim që buron nga marrëveshja e Ohrit, ku uniformat e policisë do të jenë edhe në shqip. Kjo përbën edhe një hap drejt plotësimit të obligimit ligjor, por edhe rritjes së mirëbesimit ndërmjet policisë dhe qytetarit. Tashmë ky vendim është shpallur edhe në gazetën zyrtare. Ka shkruar në Facebook zëvendësministri i Brendshëm Nazim Bushi. Uniformat në dy gjuhë paraqisin një përpjekje dëshpëruese për të shpëtuar BDI-n. Reagimi vjen nga Partia e Majta, e cila thotë se është partia vetme që konteston këtë ligj. Bashkë me format i redentistët e kryebashkiakut të Kërçovës Fatmir Dehari, që organizoi një manifestim skandalos 10 vite Kërçova shqiptare, është e qartë se BDI-ja sërish anon drejt shovinizmit, të hapur dhe mohimit të sovranitetit Maqedonas në përpjekje për të shpëtuar rejtingun. Heshtja e VMRO dëpëmnes, pasi uniformat dy gjuhësore u bën realitet, konfirmon se sikur se në rastin me letër njoftimet, kjo parti është e gatshme të bëhet pjesëmarrëse në këto procese irredentiste, vetëm që t'i përqej blokut politik shqiptar, akuzojnë nga Partia e Majta.